Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për ziles për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Edhe vetë mjekët janë habitur, receta që largon mykun nga këmët dhe thonjë. Onikomi, ose infeksioni fungali thonjëve, është ndryshimi më i zakonshëm dhe përgjegjës për 50% e infeksioneve të thonjëve. Ajo që shkakton shfaqjen e mykut të thonjëve lidhet me një mjedis të lagësht dhe të ngrohtë. Kërpullat ushqehen me keratinë, e cila është proteina kryesore në flokët dhe në lëkurë. Por nëse keni një problem të tillë, nuk duhet të shqetësoheni. Ka pafund metoda natyrale që ju zgjidhin problemet tuaja. Gjithçka që duhet të bëni është të zhytni këmbët në këtë përzierje. Të zhytini këmbët ose lyeni ato me kosë. Ju mund të zhytni këmbët në kosë ose t'i fërkoni ato derisa të thahen. Në fund, lajni me ujë të ngrohtë. Kosi është një nga përbërësit më të mirë në trajtimin e infeksioneve kërpullore. Ai është thelbësor kundër bakterieve të qëndrueshme. Ka mikroorganizma miqësor që ndihmojnë në shkatrimin e infeksioneve dhe mbi të gjitha, përmirësojnë cilësinë e thonjëve tuaj. Soda e bukës. Nëse përdorni zakonisht këpucët e mbyllura, ka një zgjidhje për të eliminuar bakteriet e mundshme të këmbëve. Mjafton kjo përzierje me sodë buke me ujë të ftohtë. Aplikojeni atë rregullisht, më pas lejeni këmbët të thahen. Niseshte. Niseshte është një tjetër përbërës kryesor për të zhdukur kërpullat dhe bakteriet fal aftësive të saj për të thithur lagështirën. Shtoni një gjysmë luge me niseshte në pak ujë dhe gatuajni atë derisa të përzihet dhe të marrë ngjyrë kafe. Lajni këmbët dhe aplikojni përzierje në zonën e prekur. E lini për rreth 1 minutë dhe më pas lani këmbët me ujë të ngrohtë. Këto mënyra të thjeshta do të largojnë mykun dhe infeksionet e këmbëve tuaja, sidomos gjatë stinës dhimbrit, ku këmbët mund të djersisin, të lagen nga ujrat dhe mbi të gjitha të dëmtohen nga këpucët jo cilësore. Mund të ndiheni mirë kur i lani këmbët her pas here, por duhet të keni kujdes, sepse larja e tepërt mund të thajë lëkurën tuaj dhe të krijojë plasaritje, të cilat mund të shkaktojnë dhimbje, plagë, madje dhe infeksione. Vendi ideal për të zhvilluar mykun në këmbët tuaja është këpucët që nuk ajrosen, krijojnë lagështira dhe shkaktojnë plasaritje dhe çajrje midis gishterinjve. Kur i lani këmbët, uji nuk duhet të jetë shumë i nxehtë dhe mos harroni të masazhoni mes gishterinjve tuaj. Këmbët duhet që t'i mbani të thata. Pasi të keni tharë këmbët tuaja, spërkatini me pudër për t'i mbajtur ato të thata. Nëse keni infeksione në këmbë, mund të përdorni pudër të posaçme për mjekimin e këmbëve. Në këtë mënyrë, do të qetësoni kruajtjet e shkaktuar nga infeksionet. Lajini, thajini, pudrosini dhe përsëritini këto veprime disa herë në javë. Lejeni këmbët tuaja të jenë në kontakt me ajrin në mënyrë që të ndaloni zhvillimin e infeksioneve. Është e rëndësishme që t'i mbani këmbët tuaja të buta duke përdorur gjithashtu losione, kremra, vazelin hidratuese të tjera. Vendosni një shtresë të hollë të saj në majat dhe fundet e këmbëve tuaja. Sigurohuni që lëkura e ka përthithur atë çfarë ju aplikuat. Prisni të thahet lëkura, pastaj mund të kryeni veshjet përkatëse. Që të lejoni gjakun të qarkullojë deri në gishtat e këmbëve, shkundini gishtat, duke i hapur në disa herë në ditë për të paktën 5 minuta. Nëse puna juaj është në zyrë dhe duhet të qëndroni kryesisht ulur, duhet të lëvizni këmbët tuaja për të ndihmuar më shumë në qarkullimin e gjakut. Gjithashtu mos e teproni me qëndrimin në këmbë ose mbajtjen e çorapeve të ngushta ose këpucëve të pareaçme, sepse ato mund të prishin qarkullimin tuaj të gjakut. Shtrirja e këmbëve dhe masazhi, duke i fërkuar ato mbi një top, janë të mira për këmbët tuaja dhe mund të ndihmojnë në menaxhimin e dhimbjeve. Ju mund të përdorni një lloj të veçantë të gurit për të trajtuar kallot e këmbëve tuaja. Pas larjes ose dushit, fërkojeni me gur butësisht mbi zonën ku është kalloja. Duke mos haruar se vetëm disa minuta aktivitet në ditë ndihmon në qarkullimin e mirë të gjakut, gjë që i bën këmbët tuaja më të shëndetshme. Ecja, bicikleta, noti, vallëzimi, madje dhe kopshtaria do të funksionojnë në stërvitjen e këmbëve. Edhe është më e rëndësishme të kujdeseni për këmbët tuaja nëse keni diabet, veçanërisht nëse keni dhimbje, mpirje, ndryshime në format e këmbëve ose plagë kur shërohen.
Sëmundja ul qarkullimin e gjakut dhe mund të dëmtojë nervat në këmbët tuaja. Flisni me mjekun tuaj që të mbani nën kontroll diabetin dhe të shëroni problemet që mund të shfaqen në këmbë. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bëni like dhe ta shpërndani atë në profilin tuaj në mënyrë që t'i informohen dhe miqtë tu. Përdorimet e uthullës së mollës nuk mund të kufizohen vetëm në kuzhinë, sepse prej enzimave aktive të saj mund të përfitohen shumë më shumë. Mi folur shumë për dobitë shëndetësore të kësaj pije, për përdorimet kozmetike të saj, por në këtë video do të gjeni të gjitha arsyet përse duhet t'i fusni këmbët në një legen ku keni shtuar uthull molle. Uthulla e mollës është e njohur për vetit e saj anti-inflamatore, dhe nëse keni dhimbje këmbësh, fryrje ose intje, ajo që duhet të bëni është t'i zhysni këmbët në një legen me uthull molle. Raporti duhet t'jetë 1:2. Të përzierje uthull molle dhe ujë, ndështoni gjithashtu disa luge çaj me kripë e spom. Në këtë përzierje mund t'i mbani këmbët në 20 deri në 30 minuta. Kjo përzierje largon erën e pakëndshme. Në një legen me ujë, hidhni sodë buke dhe uthull molle dhe zhytini këmbët për 30 minuta. Pasi t'i keni shpërlarë këmbët, do t'i ndjeni më të freskëta. Trajtoni infeksionet fungale. Thjesht përzieni gjysmën në një filxhani uthull molle me 2 lugë kripë e spom dhe shtoni një legen me ujë të ngrohtë. Zhytini këmbët në këtë përzierje për 10 minuta çdo ditë. Kjo përzierje do të largoj bakteriet që shumohen në lëkurën e këmbëve tuaja dhe të trajtoj problemet e mykut të thonjve. Trajtoni lëkurën e that. Një mënyrë për të rigjeneruar lëkurën e këmbëve është t'i zhysni ato në një legen me ujë të ngrohtë, ku keni tretur një filxhan me uthull molle. Mund të trajtoni kallot. Natyra acidike e uthullës së mollës mund të trajtojë problemet e lëkurës, si kallot ose myku. Mund t'i zhysni këmbët në një legen me uthull molle të bardh ose mund të lyeni një copë të vogël me uthull molle dhe ta vendosni mbi kallot e më pas t'i lini përgjatë gjithë natës. Këto receta janë të thjeshta dhe shumë efikase për të trajtuar infeksionet dhe mykun e këmbëve. Myku i thonjve është jo vetëm i bezdisshëm, por edhe i dhimbshëm. Ai karakterizohet nga inflamacione, dhimbje, endje të gishtave, zverdje dhe plasaritje ose thyerje të thonjve. Ky myk shfaqet për arsye të ndryshme. Disa prej tyre janë imuniteti i dobët, djersitje e tepërt, higjiena, çorapet sintetike dhe ekspozimi nga lagështira. Edhe trajtimet e këmbëve siç është pedikyri mund të konsiderohet si shkak i shfaqjes së mykut të thonjve. Kjo ndodh sepse mjetet e përdorura për këto trajtime nuk sterilizohen si duhen. Përveç medikamenteve përkatëse që kanë efekte anësore, përdoren edhe disa bimë mjekësore, vajra natyrale, lëngje frutash, shumë receta të tjera që zgjidhin këtë problem. Uthulla e mollës është një nga përbërësit që mund të aplikohen në largimin e mykut dhe problemeve të thonjve. Këshillohet që të bëni një banjo për këmbët tuaja duke përzierë një filxhan me uthull molle dhe një filxhan me kripë të trash dhe 6 filxhan me ujë të ngrohtë. Banjo e këmbëve duhet të bëhet 2 herë në ditë për të paktën 30 minuta. Vaj esencial i portokallit. Këtë vaj esencial mund ta përdorni çdo ditë për të lyer thonjt dhe për të kuruar infeksionet. Lyejini thonjt dhe mbajini këmbët me vaj për të paktën 1 orë. Vaj esencial i portokallit mund të jetë shumë i fortë për njerëzit me lëkurë të ndjeshme. Ndaj në këtë rast mund ta përzieni me vaj ulliri. Mielli i mistrit. Mistri në vetvete përmban një lloj myku. Nuk i bën dëm njeriu, por është shkaktari për shumicën e parazitëve që shkaktojnë infeksionet e njerëzit. Përzieni një filxhan me miell të bluar tërshëre dhe 2 litra me ujë. Pas një ore futini këmbët të infektuara në këtë tretësir dhe mbajini për gjysmë ore ose më shumë. Këshillohet që këtë kur ta përsërisni sa herë që dëshironi, derisa problemi juaj të marrë fund. Soda e bukës ju vjen në ndihmë në trajtimin e këtij problemi. Myku ka nevojë për një mjetis acidik që të shpërthejë plotësisht. Soda e bukës e pengon këtë gjë. Zjeni atë me ujë dhe më pas këtë past e lyeni në thonjtë të infektuar 3-4 herë në ditë. Vaj i arës së kokosit gjithashtu lehtëson këto probleme. Vendosni një shtresë të hollë të vajit të arës së kokosit mbi thuajt të infektuar dhe mbani për 15 minuta. Ky vaj është i shkëlqyer për lëkurën, ndaj mund ta përdorni sa herë që të dëshironi,
për të trajtuar këto probleme. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja të bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tuaj.